Je si shkuth, je si tinzar. Njerëzit tinzar, vlla, nuk kanë sukses përfundimisht. Ore, tu fjalën shumë vdes me fol, nuk kam. Nga arroganca jote ti ke me hup shumë në karrierë. Maje men. Nuk kam më çfarë të them. Me kam tokë. Maje men. Ti je me kam tokë, vetëm me kam tokë nuk je. Ti vetëm me kam tokë. Me kam tokë. Ke ba 100 sfida vlla, a shef ça ju kam ba unë, a shef për me a ju pëlqeu, e? Edhe atë ditë, kur ishe me Marko vlla, ishte Marko ai që të vuni taman tela vlla, se ti vlla ishe tu e ba si doshe ti. Te sfida e muzikës që ishit aty me Baby Jean. Që ta dish me bonu. Po pra po, një ato të vunen. E fitum. Po, e fitum për tejet, e? E fitum për skuadrës, mër zëtni. Për skuadrës, pra, jo, jo, ti the për mejet. Ti the për mejet fitum të bonoja. Për mejet, the. E fitum. Për mejet. Skuadra fitoj. Skuadra fitoj. Kjo pra janë që donë me pa shqiptarë. E, fakte, 2, 3, 4, 5, i ta janë fakte që ti ke me hum pra. Kaq. Ti dha kanë edhe hec me u pafshin. Jo, jo, ki me fitu ti, ki me fitu ti që po bën lojë me i vajzë beqare, ti ki me fitu, ti ki me fitu, burri martu që bën i lojë me i vajzë beqare, ti ki me fitu. Kam thënë ti, mas dy javësh merrem me ty unë. Flit me vetën tane. Mas dy javësh do merrna bashkë. Flit me vetën tane. Vetëm unë e ti do dalim. Pse me vetën tane? Kokë në kokë do dalim për finale unë e ti. A ke qef kokë kokë me mua? Me mua, a ke qef? Pse nuk e shef lojën e mirë që i të bë këtu mrena? Ke ardhë të mirë ti ke thanë. Kush a mirë? Je burri martu me të bë lojë me 23 vjeçare. Ke ardhë Po jo më se e keni po kriju ju. Mu më pëlqen kur e krijoni ju. Unë e kam thënë pak. Kur ju më krijoni një situatë që nuk ekziston, unë kënaqem. Edhe Nikol, në qoftë se Nikol mendon që ato s'kanë pëlqim. Për kë kam përballë, për ça mendoj që është ordiner, unë ashtu do përgjigjem, siç është ordiner.